Тайван Кафе. Кам те те për татë rufjane që quhet vetmi, kushdo që e kërkon sa do pak, jam gati t'u ajap. E jeni. Çdo dit do qëndroj tek Tajvani e do pi një kafe, për balë shadrivanit, në orën 12 fix, si pas orës djelore. Por edhe nëse në atë është e bjeshi, aty do më gjeni. Kushdo që e kërkon vetmin time, le të vi. Tua ta heq nga shpatullot, atë shtrik, me lodhi. Madje, do të keni falas në truez dhe një kafe. Veç erëni, merëni, e prej saj më shpëtoni. Çdo dit, do të më gjeni në Tajvan Kafe.